Kontrolli i lartë i shtetit pas një auditimi në spitalin e traumës ka gjetur një muri shkeljesh dhe abuzimesh. Për këtë arsye, por edhe pas gjetjes së shkeljeve të shumta me progorimet, protezat dhe ilaçet, kontrolli i lartë i shtetit me nëkrye zotin Arben Shehu ka kërkuar shkarkimin e drejtuesit të spitalit të traumës Elira Bote nga detyra. Nga ana tjetër, si rezultat i planifikimit të gabuar të medikamenteve dhe materialeve të mjekimit nga shërbimet dhe mungesës së kontrollit nga strukturat përgjegjëse për qarkullimin e barnave dhe sinjalizimin për barna në praktikë kadencës, brënda periudhës e auditimit në Spitalin Universitar të Traumës, kanë skaduar barna dhe materiale mjekimin me shumën 9.2 milion lek. Nga ana tjetër, KLSH-ja ka konstatuar se magazina e madhrave në këtë spital nuk plotëson asnjë drejtim kushtet e ruajtjes së barnave, duke shtuar se në këtë ambient gjenden dhe pajisje mjekësore jashtë përdorimit. Po ashtu, u verifikua një sasi e madhe e medikamenteve që ishin pa vulën e kuqe me mbi shkrimin për përdorim spitalor ndalohet shitja. Nga auditimi i kontrollit lartë të shtetit u verifikua se barnat dhe materialet e mjekimit ruheshin në magazinën e madhrave të Spitalit Universitar të Tiranës. Ndërkohë, nga auditimi rezulton se spitali ushtarak nuk ka ambient dhe nuk është i pajisur me frigorifer morg për të bërë administrimin e trupave të pacientëve që ndrojnë jetë në këtë strukturë. Në vitin 2021, pranë këtij spitali kanë ndruar jetë 90 pacientë, thot KLSH-ja, dhe Spitali i Traumës nuk ka krijuar ambient të përshtatshme për të ushtruar veprimtarinë e tyre ligjore strukturat përgjegjëse të parashikuara në legjislacionin në fuqi.